Mais moi, les autres, je vais me lever une petite lit chicoum. Il y a sur la peste de gest, comment il y a sur la peste de gest, që ti të lot, ajo që du të ndodhë, dhe më thëmë bëtë fjallë për ditën e kiametit. Kur të ndodhë, ajo që du të ndodhë, ndodhje se cilës nuk mund të përvinjë shtrohët, dhe më thëmë ndodhë se s'ka ku shkon për ndodhur, do të ullë dhe do të ngejnë. Kur terë, kur toka, do tjetë e dridhur dhunshëm, kur maljet do të bënë të lëvizi, me një lëvizje, do të bën që të ecim me një ecje dhe do të bën pluhur i shpëndar. Dhe famdet madje të kam botuar me një libër, kjo do bëhet me vrimat e zeza, që do i shkulin malet, si ajo gozha që i shkulej ato që quen ta një harroba jemi matrapikat. Po nga e kundër, kur e rrotullon, kur do të ngulësh gozën, e bën këtë lëvizje. Kur do të shkurtësh gozën, bën këtë lëvizje tjetër. Me ditë thotë, ju do të formoni tre grupe. Edhe këtu fillon dhe të regoni majzot. Tre grupe djathë majtas i majzot të mboftimin nga të përparmit, sepse këtu thot, do t'jen ato që kanë përparuar, dhe të përparmit, ima zëta bëftë të tjilë, dhe do t'jen afruar Zotit, pra kjo është grupi për t'u sinuar. Pasaj të regon për grupin e djatë, grupin e majtë, për bukurit e gjenetit dhe pas e kalot e grupi i majt edhe të regon se kush në vargë 27 për shumë të regon se kush do jenë këta jetoni në lukës thot kam ngullin në hutim thonin dorin gjatë në pasit vdesin pasit bënë në kockat pasi të bënë një pluhur dhe kocka, edhe babalarët ta, dhe në të regonë nëse kush janë këta, i majzë do të të po, do të rinjallëni, bashkë me babalarët tue, dhe të rëthotë kështu do të jenë të misafirëzuar ditën e gjykimit. Dhe pas taj në bagën 57, të majzë do të ne ju kënë në kryuar, pse nuk besoni, dhe thash ato që thash një video tjetër, a nuk e shikoni ato që ejakulon, më thonë fare burit, a e kryuat, ju apo e kryuam ne, jemi ne kryusit. E përsëris, ne vetëm hudhi mushqim së të makë dhe nuk ja kemi idejnë, është i majzot që ka kryuar, që si burë, si ke burë, si ke kryuja të bashkonë dhe të dalim ne, si kryesa. Dhe thot, ne kemi dekretuar vdekin dhe nuk kemi ne ata që do të munden. Për t'ju zëvendësuar me të njëjtë si ju dhe t'ju bëjmë të rilindni si që ju nuk dini. Ju njëni të lindin e partë, pak të reflektoni mbi ata. A s'keni reflektuar në ata që kultivoni, thot, bazën atë me thot? A jeni ju që rrisja, po jemi ne? Po të dojnim ne dhe t'a bënim të thartë. A prap do të vazhdojnë të talëshit? Ja, sigurisht të borgjëzuar, të futur në borgjë, ma di më keq akoma, të shtrashëguar. A nuk reflektoni mbi ujnë që pini? Jeni ju që e zbrisni nga rent, apo jemi ne? Sigurisht i majtë do t'i bënë gjitha këto. Po të dojnëm, sot i majtë do t'a bënim të idhër. Pse nuk besoni, pse nuk... A keni reflektuar mbi zjarën, thot, që bëni që të ndizit? A mos jeni ju që e rritë një të pejmën e saj, apo jemi ne që e rritë? Dhe e kemi bërë si një thire, sot i mazot, dhe si një dishka të dobishme për uzetarët në shketët tjere. Po që të mos të kalim temat, dhe më dhe po të shikojmë gjithë këto vajtash në video tjetër, gjithë këto vajtë që përmëndëm, të rëgjën që i mazot i ka kryuar farën si të njëriju të që gjdo kryese tjetër, gjdo bime, gjithë shkaj.
po të mos gjiroj të fillim me universin, po mos fillon ato tipare të tjilë të hanës, asë një bimë nuk do rritë. Pra gjitha këto i bani ma e Zotë. Përse i stani e ka më kolet në rikryon, sepse ka nga fare për bistë, se sa ku në kryoj, ku nuk ishim asë gjenjshë. Tani ka farën, gjdo kryese. Dhe thot zjarin e bëm si thirje, si përkujtim, po edhe si diçka dobishme për njerëzit në shkëdëti, sepse na paralajmëron në zjarin e gjenemit. Dhe pastaj thot, lavdojnë emrin të majtë Zotë, dhe këtu du të lavdojnë, duke thënë Subhan Rabbi el Adhim, Subhan Rabbi el Ala, duke lavdojnë emrin të majtë Zotë. Pastaj thot, besojmë në perëndimin e ijeve, dhe është një betim solemn po ta dinit. Për ata që nuk e di, dhe vini re, ka futur i majtë Zotë këte, me numër 75, dita kiametit, dita ringjalljes. Për ata që nuk e di, shkenca tani vone ka parë që jetë vdesi. Dhe kjo, po themi, është një metaforë, që çdo njeri, po themi, është një yllë në vetë vete dhe vdekja, gjithashtu, vdes një yllë si që vdes ylli. Dhe pas të fillon dhe rikryohet, por nga jo farë, kjo njeri, si që shpërthej një jetë, po kryohet të tjerë nga shpërthimi, kryohën të tjera i e kështu bazonës gjirohët universi. Edhe një ju e përsis është një yllë në vetë vete, dhe po themi është një mënyrë allegorike, i mazë ndërton një metaforë, dhe bini e ka, thashtë e përsis ka vendosur emin e numër 75, dita në gjallis, titulot sura me këtë numër, ku i mazë të nari kryohën gjithve nga fara kërdishti. Pra është një paralemin edhe për vdekjen e njerëzit. Dhe gjithashtu është një betim tjetër koment, një betim solemn sepse kam parë në një kanal YouTube Dheris Nuk Klesh që tregon që jeta ka filluar nga shpërthimi i yjeve, materialit që për bohemin e ka filluar nga shpërthimi i yjeve. Në materialit më të cilat ndërton jetën. Në fakt edhe vetë Big Bang-u, fillim shpërthej një rrëllë, po themi nga presimi që jo bëhë masës, që pas taj shkoj, dojnë mazë dhe shikëm pak më gjatë në një video tjetër. Përveç këtyre që përmanë. Dhe pas taj thote mazë, sigurisht kjo është një kuran fisnik, nga një liber i fsheur, që vetëm të pasit mund të apekim. Është një revelat e Zotit botërve, një shpallë e Zotit botërve. Dhe vazhdojnë të vëzot, i majë zot, a do të pranonit shumë hipot me hipokrizi, edhe pse u shqen duke bërtitur nga njështër, edhe thot kur t'ju, tani kalion tek, edhe kur t'ju në gjithë shpirti tek në grik, dhe do t'a verifikoni, atëherë do t'a shikoni me të vërtet, në aprap do t'jeni, aprap thot do t'a pranonit shumë me hipokrizi, sa për si e faqe, thot ne ju jemi ma afer, ne jemi ma afer si ju, edhe ju nuk nga shikoni, dhe më thonë shpirit. Si që thamë në një video tjetër që thotë, jemi ma afër bene situaj jugulare se ju vetë. Mi që ju nuk do të gjikohet, thotë, pa këthej një shpirit e mrashtë. Dhe tani vazhdojnë në vargun të të jetë i majzot, thotë, vazhdojnë në thotë, a i që është afruar të i majzot. Pushimi, parfumi dhe kopshti i lëmëturisë. Nësaj që nëse tani vine dorim nga grupi parë, ishte kjoj që thamë tre grupet. Pas të e thot për grupin e djatës. Pa që qofët me ty, ti jenë nga shokët e djatës. Por nëse thot është nga ta të devijua, që bërtasin nga njështër, atëherë të do të kjetë ujë të zirë dhe kombustion dhe kombustion e thot në zjarë. Sigurisht, thot, i majtë të vëzhënë, thot, kjo është një vërtet e sigurët. Lëvdojmë në të majtë, thot, al-Adhim, Subhan Rabbi el-Adhim, Subhan Rabbi el-Adhim, Subhan Rabbi el-Adhim, Subhan Rabbi el-Ala, Subhan Rabbi el-Alamin, Subhan Allah. Pra du të tëjni, për në të majtë, thot, lëvdhe për të majtë, thot. Dhe me që të shikojmë edhe sura 75,
një të bëjë gjithmonë për fjallë për një gjallë. Fillon edhe këtu më thot, jo, për beton për ditën e një gjallës. Jo, beton për shpirtin që fajsohet. Dhe më thonë, çdo njeri, e thonë më dhe një mbak tjetër kërë në orë, ku e qërton vetë shpirti, e qërton vetë vetë njeriu, ku bëndë një gabim. Thellë gjithë, aty në ka dhurë e majzot pastër. Thellë gjithë e di, të mirën e të keqë, përveç se ka vetëm një Zotë. Dhe tani, kalonë në rëndë temi majzot, thotë, njeri ju mendonë se nuk do t'ja bashkim kockët, dhe ku e ka futu këta, në sura, rinë gjallja. Po, thotë i majzot, ne në takon risistemimi i shenjave të gishtave. Dhe e thash një video tjetër, fëndet me dhe të kam botuar në një libër që me këta i majzot do në tërgoj që keni farë, sepse të dali gjithësi që jemi ndryshe, shenjat e gishtave ndryshe, du tjetë edhe farë ndryshe. Kjo bëtë atonë që kemi një farë në trup, japë se thotë i majzot dhe shenjat e gishtave dhe jabë një lojë. Pa jo ato kocka, do, me këta edhe për aso që ato kocka ka niku, do t'ju kryo nga farë, jeni të veçantë, sepse keni diçka të veçantë, se cilje për jush në trupin tuaj. Farë, që ju bënd të keni këtë formë të veçantë, shenjat e gishtave të veçantë. Shenjat e gishtave të veçantë që atë as që nuk diheshin. Po prapë se prapë thotë i majzot, njeriu edhe para kësaj do të qëndroj jë besimtar. Dhe thotë, e kur do të na qenë ka kjo ditë e gjykimit? Edhe tani i majzot të shpjegon në rëndë temë. Pas kësaj pyetje, në rëndë temë dhe kalon se si duke të përmendur këtë që përmend, tregon se si do jetë ditë e gjykimit. Thotë, kur shikimi do të jetë abaljata, po themi është si puna stinë e dritave, përdorat në italisht, pra ato dritat ku qonë gjavës, ku ta marrin shikim të ta godasin shikimin, me ato dritat e gjatë të makinës. Kur hëna do të zhduket, në një vakë tjetë, zotë i mazë do të bashkohet me dilin, ja, dhe këtu, po këtu, në fakt e thoka, vargu nëndë, kur dilin dhe hëna do të bashkohet, do të ri bashkohet, madje, kjo do të që, në fakt, materia gjithë shka në fillim ishte bashkë, tu që në maqë ishin bashkë, Atë di, thot njeri do thot ku është streja, tha në një video tjetër. Në këtu në fakt i përgjirit të majzot, nuk egziston stre. Atë dit njeri do thot, do të këthimi ti dhe dretë zotit. Dhe do t'informohet për atë që ka shkuar për parë dhe atë që ka njën prapë. Dhe më thonë, për parë, për vepat një nga prapë, që se ka bërë. Majzot në mësë që më skritim, mrava kutimin nga vetë për parë në vitaminë. Do i majzot bez mazbezi. Dhe tani e thot i majzot në atë që fajmë dhejnë majzot, njën dhe vajzit kërë anore që mund se i majzot të kuptojmë që gjithka regjistrat në adënë është pikër ishtë këj, njëri ju ve do t'jetë prova kundër vetës vetë. Edhe sepse mund të ketë në një, ose një justifikim për të paracitur. Pse? Regjistrat gjithka në adënë to. Del Ganet, kanali YouTube me regjistime tona, se cilin nga vetë e vetë. Dhe tani e mëson një majzot profetë Mahomet se si të mëson Kurani. Thotë mëse lëviz gjuhën shpejt me të me Kurani për të nëzituar. Sigurisht neve në takon ribashkimi dhe recitimi. Dhe këtu desha të citoj një ligjëruës, ndoshta jo klerik, ndoshta dhe klerik, që thotë si pas meje, së prezenimi për momentin, si pas meje, nga mënyra se si është Kurani të regon që është nuk mund të ishte kur nga dorë njëriut. E thot i majzot Kurani të. Do të mësuar, imagino një që zdo të citoja Zotin, imagino të tjerë, se kështë do të kështë problem pare, ti citon, ti vjedh. Ja, ku e thot i majzot. Bo së nëzito pishë pare, sepse dhe shë të regoj një diçka personalisht, në ka ndodhë dy herë, një me mësimin italishtës, që në Shqipëri i pasë që kërë në Itali, privatisht, po edhe me sura 36, e kësha pas mësuar, pa e ditur që e kam mësuar, thjesht në leximi shpesht, si është edhe sura 18, po me këtë në sura më dashuroj i majzot se, ku mundsoj majzot të rikthehen studimit, vetëm e hapa Kuranin dhe më doli sura 36. Dhe më goditi sura 36, jesh zakon, fëndrejt majzot. Dhe aqë shumë më dashuroj i majzot, sa atëhere mora Kuranin për Itali, për ta studiuar. Imagino sa i pa informua, s'ka qenë në me pëzduat zgjatëm, si shtë Kurani nga shpia, Kurani kështë pasë në Itali, po unë shumë i pa informuar. Po desha them, e kështë pasë mësuar, pa unë dituar thjesht, në mëndë kur ti nuk sforcohësh, e regjistrojnë më mirë, vetëm fajmë letë ma zote lezojnë.
regjistrohet vetë vetiu. Po e majtër pa mësose si të memorializohet, losë nëzito. Dhe sa pa e sen përket bashkimit, që do të bashkoj në liber, kur nuk do këshin dali ato mrekulli matematikore, ato temë, nëndrimi temëve gjusore, po mos ishte raditur në këtë radhë që ka raditi majzot, pa marësi se ka qenë duart e mjetëse, ka qenë në një regji divine. Dhe unë, personalisht duke e gjuar këtu, se si është bashkuar, se si është shkruar Kurani dhe futur në një libër, që e thot vetë Hoveru Musliman Gabriel Mandel, e shkruar një sekretarët e profetit, paqet më ardhë gjumita, sura, dhe u thonë të këto ajete futin e këtë sura, por nuk është e bashkuar në një libër. Kur u vranë shumë hafiz, atëherë sahabët menduan se duhet bashkuar libër dhe duhet bashkuar. Në fakt, po e hapte i shenjë, ma e zështë të bashkonë. Edhe për të lënë një mrekulli tjetër, që nuk është vepre Muhamedit, kjo paqet më ardhë gjumita. Dhe për bindjen time personale, Uthman ju ka thënë sillni edhe sahabët ato, se dikush kishte pas marr, po themi nga sura, të kishte pas tek shtëpia. Edhe gjithë burra duke i shuar aty që do shkruaj Kur'an. Edhe ju ka vendosur flakën aty që kanë ardhur andej, dhe kanë mbajtur ato që kanë pas sekretarët. Sekretarët e profetit, paqet më ardhë gjumita. Që mos dilë kësë cilë nga një Kur'an, po ato që ishin shkruar aty. Për shembull, kemi rastin që kishte pas Abdullah bin Mesud, ku nuk ishin qenë tre suret, a dy suret e fundit, kur thuhet thuaj, i kërkoi mbrojtje Zotit Agim. Pra, kur është kjo thuaj gjithmonë, duke që ishte Kur'an, pa ai nuk e kishte. Po ta kishin marrë Kur'an nga Abdullah bin Mesudi, do mungojnë ato sure. Nuk do dilin ato me që jemi këtu. Than dhe thuaj kanë numra të barabartë në Kur'an. Than, thuaj. Nuk do kishin dalë, për shembull, kjo përputhje matematikore nuk do kishte dalë. Ja, pse për bindjen time personale, që këtu hebreu musliman Gabriel Mandel nuk e thot trosh, thot ju thot gjithë dhe silin që atë keni, sepse do shkruajmë Kurani, do e fusim një libër. Për bindjen time personale, kishin aty sekretarë dhe shkruar, si që e thot këtu. Që mëson të profeti ku ta fusim, pa që të madhë që me tonë, edhe ato vajgjë që i zbrisnin veç mas ndoni, në cilën sura, të mësuan e majzot sigurisht. Dhe ato tjetë i dojtë, pse mos, që se qirin nga një Kuran në për sahab. Ja, edhe ka dalë perfekt, sepse kanë qenë në regji divinë, nga i majzot, pa marësi se kanë qenë, kër e kanë të buar, kanë qenë ato sahab që kanë qenë, dhe për të majzot. Pra kjo nuk është konkluzioni imi, apo konkluzioni dikuj tjetër, që kjo du të jetë të buar nga i majzot, e sot i majzot, për të buar dhe të të buim ne, mësë mërzi. Edhe dhe të mësëm edhe recitimi, edhe shpigimi, ti mësë lëviz gjuhën shpet e shpet, mësë mëzito. Përsa i përket mësimit, dhe sa për të bimi, atë dhe ta të bëjmë ne. Dhe ndiqë të recitimin, kur ne ta recitojmë. Pas të, ja, ku thot, në takon ne shpjegimi, dhe në fakt, hadithet, janë shpjegimi. Që ka dhe një majzot, profeti Muhammed, paset madhë me to, dhe fa ndet majzot që diçka në kalan edhe në tjerve, si studius, fa ndet dhe përmejt vetë në majzot, po themi janë detajet, nuk e ka lënë asgjë pa ja shpjeguar i majzot të profetit apo profetëve më përpara nga libra që u ka shpallur. Kurse fandet majzot na ka lënë, po themi diçka që të na stimulon leximin, fandet majzot për kohrat që do vinin, si për shembull ADN-ja etj. Por që të regjistroheshin, që regjistrojnë angjët, ja pa thënë profetit Muhammed paqet më ardhë gjumita. Por na ka lënë fandet majzot edhe ne diçka duke që të studion dhe që të nëzirin perlja të që në du, i duhen njëzimit për përreja, përse dhe madhët Kurani është që do epokë i do të shumë librin e vetë. Kjo është libri gjitha epokave. Nuk mbarojnë perlja të. Dhe këtu e marrën e përgjigjën disa, këni gjua të shprejen, kuranistët, hadithistët, është e gabuar. Të dy këto grupe janë grupe ekstreme, vetëm se janë nga njëri ka njëri nga krat tjetër. Kuranistë, zdo thotë kuranistë, libet ma e zotë, imagino të thua shtjetit kuranistë, ti e kuranistë. Pra, ti e i libet ma e zotë. Pse se aqë, nuk e lënë ajo partizan liku, uretja sekti me sekt. Edhe ti e të shfajot, ti e hadithistë. Po kush është hadithistë? Ti e ty në thënjeve të profetet Muhammed, paqet më ardhë gjumita. Po kush e shpjegoi ka profetet Muhammed? Allah,
sot një batjetë, e nuk fjetë nga vetë vetë. Po këto, Kurani nga është? Nga Allah. Edhe t'i thush tjetit, këta kuranistë. Imagino si kur dikush shkruaj një libër, dhe, edhe imagino si ta etiketosh, mi thënë, me atë librin që ka shkruar, vdekjesimi. Për të më shkruaj një titull, e vetë titullin librit, vdekjesimi. E në imagino të athirish atë hoqë, me atë klerik, me për këtë që ja lexon librin atij, dhe thot, ata të vdekjesimit, që lexon librin, si mas titull që ka vendosur ai librit vetë. E mora një shembull kot. E kupton ai sepse e mora këtë shembull, se është një që e përmend këta, janë shumë, pa, po ky e kupton sepse ja vendosa këtë, pse e përdora këtë fjalë. Është e gabuar, tu, është më shtimit ma e zotë, dhe mund të quash kuranistët me arrogancë. E njëta gjë vjen për ata që thonë hadithist, ata të haditheve. Pra jeni dy ekstremet. Nga njëri krav dhe nga krav tjetër. Nuk du të liju i majzot në rrugë, që imagino ku qënë urrejtja për njëri tjetërin, për sektët. Edhe shkon, e i mendojnë se po ofendon ato. Të dyja, këta po ofendojnë si njëri tjetër. Po i bullizën njëri tjetër. Në fakt, po hynë në gjunat madhë. Me të majnë zotë parë dhe me të dërguaj në ti. Që në gjitha këtë e në të ke majnë zotë, së është i dërguaj të majnë zotë dhe. Prandaj nuk duhet në gjuhë ato një që thonë kuranistët, sepse këtu, nga këtu këndan nga hadithët. Nuk jenë hadith, kurani që këndan nga hadithët. Jenë hadithët që këndan nga kurani, por nga i majnë zotë. Por nuk mund të thonë në dikë asë ekstremi tjetër, që së dashkën hadithët. Po kujti ka dërguaj majnë zotë ma shumë shpjegime se profetit Muhammed? Që thash, ja ka thonë gjitha në princip, se do kështë pas kohë me ja thonë në detaj, se kështë edhe punë tjera. 50 vetëm atentate, luftë, tramthet, thash, ligje, mu marrë me problemet që kishin për 23 vite. Shpallje, kurani, mësim, recitim, shpjegim. Së nuk do të gjesh njëri në tokë që ta ke shfrizua kohën më minë se profeti Muhammed, i majzat në mundësof dhe ne, pashet madhe që me thonë, amin. I majzat në mundësof dhe ne, amin. Pa du të ljaguar nga kjo. Dhe pas të e thotë, për kënda zi ju doni thotë atë që është këshu, dhe diska që të shpejt dhe që e ikën, në fakt kjo botë, këtu nën kuptohet për këtë botë. Dhe, në fakt, vazhdo me bagu që bëjën, dhe thotë, e lini pas dore botën tjetër. Dhe vini re çfarë numri ka vendosur vargu 21. 21 i titullohet sura profet, të cilët nuk e lën këtë botë për tjetër. I vëmë më shumë ansi asaj tjetër, më zonë mëso dhe ne, amin. Pa që nevojë për klasë, amin. A dito do të jenë fytyra të shkëlqyera që do të drejtojnë shikimet drejt Zotit tim, më zonë mëso dhe amin. Dhe a dito do të jenë edhe fytyra të errësuara, duke menduar se detyrë do të shkojnë në ndëshkimin të mëshëm. Dhe më bagun si gjatë thot, po jo, kur shpirti dhe më thonë, do t'i ngjitet tek klavikulat, në grytë, po themi. Dhe do t'i thot, po han, kush mund t'a egzorcizon tani? Po han, kush mund t'a këthe mrapsh? Se po han, edhe i majzat e mësot që t'jetojmë e të vdesim besimtar me shehadet, sikur do një majzat, amin. Në mësimi për këtinë grupe, sepse kujt i thuhet kjo, ati që ju ka dukë se ka nga vetë, ati që ka bo shokt majtë zotë, dhe për i thuhet tani, pa, dhe që nuk do pëtesësh, ose që nuk do rinjallësh, ja, ke pas një shpirt, pa, nuk do gjikosh, si që thaj madhe dhe mërë tjetër, në ndoni që nuk do gjikosh, pa këtë e prapë shpërme që, në ndoni që nuk do gjikosh, pa këtë e prapë shpirtin, pa thiri ata që i jo bëj shokt majtë zotë, ku i ke? Jo ka ma shpirtin për vetë i madhe dhe tine. Kur do të shikojë se çfarë është ndarja me shpirt, me trup, kur këmba do të si kontrara kundër këmbës, do të thonë njëra këmbë kundër tjetrës, po themi kontrara është kur fillon e mbyllë dhe për të shtyrë, në kuptimin mbyllë dhe pastaj për të dhënë pak hof dalë shpirtin në diçka e tillë, mund të jetë kuptimi, do të thonë, ke praktikisht kontrara kur thonë kontraktu muskuli. Se mas i dalë shpirtit, fillon e kontraktohet, në edhe në dalë shpirtit, dhe pas dalë shpirtit. Ka një farë, pra ta që, për shumë nëse keni gjuën në një herë që ka rastis dikujt,
edhe në shpirt të afërmit e tyre, që thotë i lëvizi pa këmbët. Në ditë të shtytje, të ditë vetëdretje dhe të majë zotë, pra, për gjithë ata që adhurojnë divetete për vetë majë zotë, ja. Ndaj në shpirtit është vetë majë zotë, jo, dhe të atyri që adhurojnë për vetë majë zotë, që e kishë shpirtit në ata nga e majë zotë, i cili pa i ua mori. Ja, pëse është e kotë të adhurojnë divetete për vetë majë zotë. Thot, nuk e ka besuar vërtet dhe asë është lutur, tani, tregon se kush janë këta. Po po bëhet fjalë për banorët e Xhenemit, i majzot na ruaj, do i majzot besmas bëj, mos simi për këtyre. Amin. Pra, një nuk ka besuar, nuk është lutur, dhe madje ka thirrur edhe gënjeshtër. Ka kthyer edhe shpinën dhe kur ka shkuar nga të vetët, familjarët, është mbajtur me të madh. Dhe si vjen i majzot në banorët 34? Si aproxima a te la sventura. E ancora, sventura a te, sventura. Imaginate sa bukur do të jetë arabisht kjo. O ta afrohë ty, ndëshkimi, mjerimi, dhe pra, mjerë për ty, mjerë për ty. Qenje në zore, me ndonë, ndoshta se do të linjet i lirë, në gëllim që nuk do të merë në logari. A nuk u krijua nga një pik sperme fare e rëhudur, pastaj nga një, po themi një droshkë gjaku, është ai që e krijoi dhe formsoi. Pastaj nga kjo bëri që të lindë çifti mashkulli dhe femra. Pra, a nuk ka fuqinë për t'ja, edhe tani është pyetje retorike, po gjithsesi ne do t'i japim përgjigje. A nuk ka pra fuqinë t'i japi jetë vdekjeve, të vdekurve? Absolutisht po. Çfarë nuk kupton me këto veste tjera që majë zot? Për veç shpirtit? Që ka farë, mashkull femër, pse mashkull femër, që është farë. E përsëris ato që botova në një video tjetër. Pse domate dhe domate, kastraveci, kastraveci. Sepse kanë farë, në veçantë. Pse garush dhe del garush dhe tenxhere del tenxhere. Sepse inxhinieri i ka programuar, i ka bërë atë farë dizenjin që dalë tenxhere. Garush dhe garush dhe. Çfarë në kupton kjo që ka një dizenj, farë. Si mashkull me femër. Pra do në akrioni, ma sot ga farë, fizikisht, shpirë, një gjithashtu. Ne ka dhruar dhe do të me adhuroj, të ndekë majë zotë, majë zotë amë softini për i banove gjenetit, Firdeus, amin, pa në rrugë farë nga zjarë, amin. Pra, shpirtin në erje, pësi që në edha në barkën në nëve tonë, pas që njëzë diqë, edhe këtu në kuptojnë që ka farë, dhe vi njëre e prapë që do në arikion nga farë. I ka vendosur vargun e fundit numri 20. Numri 20, titulli sura me numri 20, ka emrin e majzot falsi. Pra gjithmonë majzot se kjo ditë është e tmeshme. Ditë e gjikimit, ditë e ngjarjes, ditë e kiametit. Donë që mos ta humbim shpresën nga e majzot. Gjithsesi, nga takimi pasi që është falsë dhe mëshirues. I madhët në mësot për herë, amin. Doj majzot besmat bezi, amin. Pra gjithmonë kur i majzotin rron temat, kanë lidhje me njëra tjetrën. Vjen si një pacull. Nga fillimi në fund pak Kur'an. Vjen si pacull. Kanë lidhje për herë. Dukët sikur në rron temat ashtu, por edhe kur nuk e kuptojmë ne, e kanë një kuptim. Nuk është kot pse është vendosur ashtu. Paqet majzot që omi ju, dojë majzot shikojmë me komente të reja, të tjere të pabotuar për meritve dhe majzot. Ma të disha të shtojë diçka. Nëse keni parë, si që kam parë unë, duku botuar disa, nga disa komptarë dhe ndërkomptarë, të bje dhura. Por për momentin, nuk po merë më gjatë. Vetëm Allah u dhurën diturije, nuk ka dhurën diturije përveç ati. Dhe nuk është vetë pëlqim është mburësh me që, si dhoti majzot në Kur'an, thot, ju pëlqim dhe mburë me qëfar nuk kanë bërë. Kjo është vetë pëlqimi. Dhe majzot gjithmonë ma jashtë prezent, që ta them me zemë, fjarë, me mendime, me veprime, me shkime, me gjithka, që meritat janë vetëm të Allahut. Nuk ka dhe rusë dhe dhurije tjetër përveç Allahut.